É o Mohamed Dengu, bravo, senhor, bravo, bravo, minha fé, minha fé. Unë po mjetë më rakë që shumë përdi me juve, po përshdru dhe kuve që i drejti. Po që, po të jatë djollin të janë. E ki amanet, ndërë të unë sikur me konë e vladë jyti. Po. Po vëllohë miqë, unë e bomë, për thamë besë për të epë që ka me ngu miqën që në më fërë miqëa bogën e në hama unë e paja hongër se një. Qashtu duhet? Qashtu. Hej, bravo. Ase po të mërë. Vetë isha Allah u dhe hojë, isha Allah shka një mirë, e kthejë me foset borë, edhe isha Allah e krymë një qëtë punë. Ishë më të mërëzë se besën për te, po e krymë a kje punë për? Bëllë, po qëtë në orë dhe unë, po kur dhova për ati më lori me kërë qëtë. Po, më të mërëzë të vla. Më të mërëzë, më të mërëzë. Po isha Allah për krymë të kje punë se, edhe onë, babgjyshi për natë onër për vje për vje, s'ka o punë, a o krymë më të e punë. O, fuj, bab, gjyshi ta njerë me ta nënda, fuj, mre. A po fuj që të mirë? Qashtë, fuj, se më koni mirë, aja tje kështë nejtë, e jështë festi kështë ihinë, që të ashtë neve në ka dorë punë, me shkoa tje bre. Qashtë, fuj, në këmë timë. Këmë në thonë, që asë në buhe. Qashtë, hajtë. E vini me foqet borë! Gjama doni via via, dhe dhe mi e sajdo, dhe dhe mi kismi, Shqipëria, kje që edhe më të, dhe dhe mi e sajdo, dhe dhe mi kismi, kismi. Shqipëria, papa! Kruja qyteti bekuar për të bëtë Skënderbin, që pa vjenë si plëmbi shkuar, tash pëtëj, më më dhejnë. Më më dhejnë. Qëtu Skënderbiu, që kja është më në kuqin një po? Që kja është... A po me prekë edhe? Qëtu Skënderbiu ka po shumë. Qëtu për këtë dënë... Dënë, s'di që ka... Qëtu ka nejtë. Ka nejtë. Tash, që për tëmë? Që tje ku e kërmi... Pa? Që bletë i bjenë qështu... Pa? Mësua se një këksim. Dere që tu e hje që shtu... E omi, ka dalef, kur t'vi pi atjet, a përmi a nërë? Nërë me jemë për nërë, nërë për dëmë... Përmi, përmi a nërë, a nërë? Mos ma pështjel, bre, te që është pa ma pështjel. Jërë tash. Komplet të jene dere që tu se qërë që për thëmë? Pa, falë. Qërëja tu ka t'una, për ishe? Pa. Top licë, top all, rafun, abërtins, qërë, lapashtic, këtlëfës, medvesh, preshiv, Bujanovs, qëratje deri në Egjipt, u kone shqiptarve. Te shqiptarve? Mos farë? Deri ku thami ishtë? Deri në Egjipt. Deri në Egjipt? Ha! E qashtë, krejtë këtë do të me thurë? O miqë, a po kështë pro, këshëre. Unë e plonin me herë e bonë nasim prune këtu, me herë se ti e dhe që mu ma da. Qashtë? Pesha ti bandere, që aty ku e qita atë kuqin. Qashtë, veç më të hinë hakë. Ja, ja. Ka u kone juna, veç ka u kone juna. Ja, veç ka u kone juna. Qashtë. Pa, që shumë fute, o miqë, në se di, ti e dhe. Qashtë? Pe ati, atje, fëm videjt, ja për mi, për nërë, nërë për ve, edhe për nisna. Qështë, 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 për nisna përshkoj në lëqen. Oho. Ha? Plavë guci. Pa. Pran lumit i pan zën, pran dijes i paparë, pran shpirtit i pan grën, pran dijes i pan zën. A, bre, mi gjithëm shte me kajt me shtë kongë. Se gjuha jonë është e vlerët, lirë e mirë. A, mërën vërë. Qeqeq rrët e mirë, heq. Si mës mi po. Hej, a, si mës mi po. Qashtë. Po plasë për ta drejtë që për ta në. Amerika, Amerika. Amerika. Vesh ta, Amerika. Qe këjte? Ta je, bre, që bu? O, po të cëf, qeqe. Do me lëshur tjetë. Shta s'te do shlëvde? Do shtë mëso, se do t'me ik... Apo ma që një veç pak rrugën? Masa, hej! Amerikan! Me neve jenë, Amerikan! Jena ardhë me marë të ëkën që në atakën. Pa! Amerika në ka thonë. Pa! Ju toku? Të ëkën të ënë. Qekaj! Prej mullës të uqë. Po zdam, zdam da je lud. Nashu toku? Edhe unë jam bëto avaloj për atë punë. Onës të smo uzeli od vashih babagjusha? Da. Shto smo ishtë?
terali u pičku mater. Jel, znaš šta se rekao? Šta ćeš? Duh, ba, džuj, židi kanal opa tako. Pa, pa već čitaš te, baba, baba, čitaš taj uve, pa ju pocito, bab. A, Allah, ina me nuve ću ne dumu. Šajam iz Amerika. A pa mene neće dumu kopan me ta? Hajde tu ibe nekom menem se kom mu kop me ta. O, jeb djoli vlout, ti da vas im godinu. Da tražite ovde, kažem. Ko se uven? Čuš na kantona, to na pe morem ko se uven. To nje ću mëtu mëndu, češ ven, daš fotma špul, fotma, fotma. Veš meni jer Amerika ne trast, va balav, jeb te. E, čaš tu pro. Taš. Kupo višju, oleš šip. Če trullin që tu. Na kantona Amerikant me ksuj qishu kone juja. Kaj qishu kone? Ono, vašim babadžušima? Čaštu, ha? Čaštu. Na dh. Čaštu. A pe nin, ata babadžuši të ndë. E na që tashtë edhe na juve pja vojna p. Čaštu, du, p. Da vam ne izgleda malo celo Kosovo, nego i do ovde ste došli. More, une rrumë lak në unën tënë vje këtu javë shkërdej. Qka jene këto shkije, pa pa heq? Në unën tënë vje atë pse. Unë e kom Amerikë, oha, që këto një blenit do të mu. Sa tražite ovde? Nashu zemlju, venin të unë pëdujmë, qështë e kena posë. Dobro. A za kuće što smo izgradili tamo, vamo, gore, dole, dvorište i to? So pore ti i ljup, me shku në mërnu ti nish. Kajt milion këtu. Čekajte, momci. Kad su pare u pitanju, onda smo vraća. A, to bi mogao da vam prodam 100.000. Momci, jel može dičin mjero? Une po thëmë? Ukri, ukri. Il može za 100.000? Može. Kalzoj që ti nga ngëm, këtë që ta shtaj. Ti jepja këto bankom të bankës edhe kjo një estra ti dësh me tja qitë përët, hajde. Jepja bankës? Ovo me? Ovo, ovo. Kompjuter! Vidi, vidi, digitran. Hajde, hajde, hajde. Hajde piši Borislav Živković, Komercijalna banka DD. Borislav Živković, Komercijalna banka DD, Beograd. Što ti matarina, ja sam znam što nije, digitrane për tej. Iš ma bëse për ta rrose shpull që ti që të. Lazare, Lazare, morim të. Në mu mi kryu këtë, unë e kom Amerikan, bëllnakin e rrej, mos, komo për një, bëllnakin e rrej. Shpulla, që? Shpulla ju rrejmë, shenë e gujem. Ček. Unë i kom Amerikan, të në mi pëshurë një ka një. Čekaj se, to e prijatel. Në aeroplona, në aeroplona. 40 aeroplona janë. 40 aeroplona. Avioni su, kaže. Čekajte, če smerite se? Nije stra, bonkën dede, qka tha. Ja qetit këti na kot, soj lype, 200.000. 200.000. Ole Shqip. Nije stra, ti ja qetit 400.000. 400.000? Pa, o sveti Nikole, zašto sad 400.000? Edhe shkërnën Ljubljan. Pa. O mërën vesh. A zašto? Pse s'ka me sopo në ka dyher mjë qit juve. Se kot kës me të dej nish për marë, hajde, hajde. Hajde. A ma qatë. Hamci, Prodato je 100.000, ureduje. Jedan, dva. Ureduje, samo ne zovi Amerikanci. Čepaj ti. Živjela Srbija i Kosovo i to sve. Čekaj, molim. Hello, Obama, how are you? Ne. A je mi na mala kuće. Pet. Iš. Hajde, iš. Iš. Hajde, pšaj. Tu je morim. Da morim. Edhe njona kamit. Čamari. Čamari, ooo. Čamari.